të japë shpjegime për Toyota Yaris, për këtë dosje, të japë shpjegime për dosjen Muzin, si ku në garantoj, se me radhë do dalin dhe dosje tjera, dhe garantoj këtu se, projekti i Emirateve në Jamarit në Durrës nuk do zhvillohet kur sa tjetë partia demokratike forca me fuqishme politike e vendit. Dosja i kishtë rëjt në Belgjik. Prokuroria mbretërisë Belgjikës kishtë një setimet. Atë dosje nuk janë bëllë të do të dirama këti. Me datën 11, demokratët janë në këmë më të fuqishëm se kur do përcaktojmë pasaj ditën e madhe të protestë kombëtare në të cilën ne do të shpallim kërkesat tona gjerë fitoren e plotë.